Deklaratë sakte, pastre gjitha, me gjitha informacionet. Por ata janë mënu të godasin sepse ishte mjeku më i mirë dhe mrena që së utës, ai i vetëmi mjek bashkë me një tjetër që në banë nërhymje dhe në zemër. Pra aftësia ati ishte shumë e male dhe për këtë kolegët e ti e kan godit. Pra kanin... ju thoni kolegët, mjekët? Po kolegët... Kanë qenë mjek, dyshohet, ata që kanë... Po mirë, dakord, që mos mbetemi se do kemi mundësi të flasim edhe një herë tjetër për ose ta flasim edhe në vazhdim për do dalin gjitha. Do dalin emrat, thoni ju. Gjitha. E keni të faktuar se kush e ka futur dervishasin në kurs? Nuk merremi ne me faktime. Faktime do i bëjnë policia shtetit, prokuroria e institucionet që janë okay. Ju keni patur mundësi të takoni vajzën duke qenë se është dëshmitare e kësaj ngjarje dhe besoj si palë edhe mund... Vajza e din gjitha ato, sepse vajza rrite pathuj se një ditë po e ditë jo shkote të spitali. Shkonte në spital? Vajza, po e qoshin ato të familjes që të rrinte me te. Vajza nuk jeton të me dervishasin pra? Pa jo, ma ishte lidhje me tu akoma. Pra nuk po flasim si për bashkëtes? Ku jeton? Po nuk kishin arritur akoma bashkëtesën. Por ama, kishin bën veprimet ligjore si pas ligjeve shqiptare dhe si pas fesë.